Përshëndetje gjithëve, sot kam një video tjetër për ju se si ne mund të rregullojmë vetë mining rigun ton nëse kemi probleme. Dhe sot do flasim posaçërisht për problemin me hashrate, që do të thotë nëse ju për shembull deri dje minonit me një shpejtësi prej 30 MHz në sekond për çdo kartel dhe nëse restartoni rigun tuaj ose thjesht janë fikur dritat e keni ndezur rigun tuaj dhe zbuloni që hashrate nuk është më 30 MHz për kartel, por është për kartë grafike, por është po themi 15 ose 14 MHz në sekond, atëherë kjo ka të bëj me një problem në lidhje me mining rigun tuaj. Dhe në 99% të rasteve ky problem ka të bëj me çështje software dhe jo me çështje hardware. Dhe vendosa ta bëj këtë video sepse normalisht besoj pjesa më e madhe prej jush e dim, por më ka rastisur të shoh që disa njerëz kur pyeten për këtë problem rekomandojnë që të shikojnë riserat ose kavot e energjisë, kablot e korrentit, le të themi, por në fakt ky problem në 99% të rasteve nuk ka të bëjë me çështje hardware, por ka të bëjë me problem software. Dhe praktikisht unë ju siguroj që shumica për jush do e zgjidhin këtë problem me këtë mënyrë që unë do ju tregoj sot, dhe mënyra praktikisht është shumë e thjeshtë. Që do të thotë, nëse ju në çfarë do lloj momenti në mining rigun tuaj merrni shumë më pak hashrate ose minoni me një shpejtësi shumë më të vogël se ajo çfarë minonit më përpara, ka të bëjë në radhë të parë me updatein e Windowsit, gjithmonë nëse përdorni sistemin Windows. Dhe për ta parë këtë gjë, nëse kjo gjë është për ju, atëherë shkoni tek Start, shkoni tek Settings. Pastaj tek Settings do shkoni tek Update and Security, tek Windows Update dhe këtu do klikoni tek View Update History. Dhe këtu do ju shfaqen të gjitha update-et që sistemi juaj ka bërë. Dhe nëse në këtë listë këtu në fillim ju shfaqen update-et që janë bërë në datën kur mining rigu juaj është fikur dhe ka filluar të ketë këtë problem, atëherë ky është problemi që ju keni. Do me thënë Windowsi juaj ka bërë update. Dhe zgjidhja për këtë është shumë e thjeshtë. Me që jemi këtu, mos shikoni këto update e mia, sepse ky nuk është mining rigu im, por është kompjuteri im personal, kështu që unë i kam update-et e fundit, kështu që ju në fakt nuk duhet t'i keni fare këto update. Nëse atëherë Windowsi juaj ka bërë update, keni dy mundësi, ose të shkoni tek uninstall updates dhe të selektoni update-et e fundit që janë bërë dhe t'i jepni uninstall, ose të shkoni tek recovery options dhe të bëni rollback të update-it të fundit që është bërë. Nëse nuk dini ta bëni këtë gjë, unë kam bërë video se si bëhet një gjë e tillë, por besoj kjo është shumë e thjeshtë, mund të kërkoni në internet how to roll back Windows updates ose how to uninstall Windows update, do gjeni me qindra video se si ta bëni një gjë të tillë, është shumë e thjeshtë. Dhe pasi ti instaloni ose ti bëni rollback update-et e fundit që ka bërë Windowsi, atëherë thjesht i jepni një restart mining rigut tuaj dhe hapni Claymorin dhe çdo gjë normalisht duhet të funksionoj siç ishte më përpara. Por nëse kjo gjë nuk funksionon për ju, atëherë mund të provoni edhe diçka tjetër që ka të bëjë me driverat e kartës grafike. Që do të thotë, nëpërmjet programit DDU, gjë të cilën unë kam folur në shumë video të mia se si ne mund të rregullojmë mining rigun ton, dhe praktikisht me DDU i bëni një disinstall ose i instaloni driverat aktual totalisht, pastaj i bëni reinstall edhe një herë këtyre driverave ose më saktë driveret që kishit më përpara kur rigu punonte normalisht, sepse mund të ndodhë që përveç update-it të Windowsit mund të jenë bërë update edhe driverat dhe reinstaloni edhe një herë driverat, normalisht restart do bëni edhe ATI pixel patcher nëse nuk ju nifen kartat grafike AMD e kështu me radhë, dhe në 99.9% të rasteve ju siguroj që ky problem do zgjidhet. Që do të thotë, ky problem është në shumicën e rasteve problem software dhe jo problem hardware. Kështu që nëse e keni këtë problem edhe ju, pa pritur dhe pa kujtuar mining rigu juaj minon me një shpejtësi shumë më të ulët se ç'minonte më përpara, atëherë nuk është problem hardware, por është problem software. Kështu që juftoj që të provoni këto dy mënyra dhe ju siguroj që në shumicën e rasteve shumica prej jush do gjeni zgjidhje. Sepse më ka ndodhur dhe prandaj vendosa që ta bëj këtë video që ta keni edhe këtë si opsion nëse ju ndodh kjo gjë me mining rigun tuaj.
Okej, atëherë shpresoj që të kem qenë i qartë. Normalisht nëse keni ndonjë paqartësi ose pyetje mund të më bëni në komentet e kësaj video, po ashtu edhe në Facebook, Twitter ose ndonjë social media tjetër ku un kam account dhe do mundohem që t'ju përgjigjem dhe t'ju ndihmoj me sa të kem mundësi. Por besoj që kjo procedurë është e thjeshtë dhe kushdo mund ta bëjë. Okej, atëherë kaq kisha për sot. Si gjithmonë mos harroni që të bëheni subscribe nëse nuk keni bërë tashmë, po ashtu aktivizoni edhe post notification dhe mos harroni që t'u jepni like dhe share videove sepse do më ndihmonte mua dhe kanalin tim. Se harrova, nëse nuk e dini tashmë, për gjithë ato që nuk e din normalisht, tani shkoni te kanali im, mund shkoni tek playlista dhe tek playlista gjeni video të grupuara dhe kështu nuk keni nevojë që të kërkoni video një nga një për gjithë video që ju dëshironi, kështu që për shembull për problemet me mining rigun mund shkoni tek playlista dhe këtu keni si të rregullojmë mining rigun ton dhe këtu po të klikoni te kjo playlist do keni video vetëm për këtë gjë. Okej, atëherë, shumë faleminderit që më ndoqët dhe dëgjohemi në videon tjetër. Ciao ciao.